Në periferit të qytetit të Durësit për po kryon lëndfil dhe të reja. Rruga pambaruar që kalon nga unaza e madhe e mbetur si appendix, pasi nuk vijon më tej i saj, ka krijuar kushte të përshtatshme për të kryer transportin e veturinave të qytetit në drejtim të kampusit të Universitetit të Durrësit, në zonën e spitalës. Në këtë zonë tashmë të, të okupuar nga lëshëriqet e detit, kryesisht të nxjerrë nga plazhet, tashmë kanë fituar qytetarin dhe mbetet inerte, dhe dhëra që dalin nga gërmimet ndërtimore. Situata ekologjike në këto të pa kontroluar, a shërëndë, pasi përveç impacti shëndesor që kanë në aferësi të universitetit për studentet, ata mund të sildhë dhe problemet të tjera për arsyet të metëve që mund të kenë duke përfshirë dhe kimikatet të panjorën me syre të hedhërën në vendet të pa provuara nga pushtetit lokal më parë. Ndërkohë rruga automobilistikë është duke ngushtuar në këtë derdhe me turinash. Në afërsitë të kësaj zone duken zjarret e mbeturinave të tjera që digjen e tyrë. në tyr. Në këtë mjedis ekollosi dhe baktie që me rrushim të kontaminuar dhe që me pas të ushqimit do të, të reflektojnë në shëndetin e popullsisë. Qëntë rruku që, që sillen për kërkime të ushqimeve dhe tymrat e bëjnë dhe mbërënduese të trishtuar peizazhin e kësaj periferie të përzgjedhur për të mësuar rreth 10000 student nga i gjithë vendi.